Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'u nefandrejm, salavatet dhe selamet pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Në këtë porosi mëngjesi, doja t'i ndaj me ju dy porosi që i lezova pra disa ditve, të dy prej imamve të mdhej, imam Abdurrahman ibn Gjauziut, rahimullahu ta'ala, i cili e jep një porosi jashtëzakonisht të madhe dhe të rëndësishme që se cili i ri, në veçanti po dhe se cili njeri në përgjithësi, duhet të ketë vazhdimisht para vetës. E po, që thot ai? Thot shto, të emel tu ajeba, kam meditu deri sa jam habit. Qka është e cile ka habit imam Abdurrahman ibn Gjauzion, rahimahullah? Thot se çdo gjë e çmueshme, e shtrenjt, rruga deri te ajo ka rreziqet e veta, edhe është rrugë e gjatë. Edhe duhet njeriu shumë të lodhet derisa të vjen të fiton këtë gjë të çmueshme. E tani cila është më e çmueshme? Për shembull, para mendo ndjerjen e diamanteve prej tokës, arit. Shumë janë ato të çmueshme dhe të lëvshme. Mirë po, çka është më e çmueshme se ari dhe diamanti? Për të fe innel ilme dituria. Pasi që është gjëja më e çmueshme, më e ndershme, më e madhe, atëra ajo nuk mund të fitohet pa u lodh, pa u raskapit, pa ndet, pa gjum, pa përsërit, pa lënë knatësit edhe rahat lëkon. Shiko, duhesh me ndet gjatën pa gjum natën, duhesh me raskapit ditën, duhesh me përsërit në vazhdimësi, deri sa kanë thonë disa dietarë, me vite e dëshiroja një ushqim, po nuk kisha mundësi me hangër. Pse? Se në momentin që shite kjo ushim pazar në atë kohë, ishte koha e mësimit tim. Edhe s'ka mujtë me vli. Subhanallah. Shikoni, qëfar do thot sakrifice? Gjera të kanëshme të lira, mirë po, kohën kër ato janë shite, kjo ka qenë mësim dhe s'ka mujtë me vli ato. Për në mëndej se, ne të gjithë duhet të analizim këtë pjesën e parë. Çdo gjë e çmueshme me vlerë e shtrenjtë, lyp kohë, mund, lodhje, nëse don të arishat. Asgjë me vlerë dhe me peshë nuk mund të fitohet lehtë. Edhe kjo mu detyron me pashu këtë dilemë. M'habit, pse rinia jonë krejt gjërat do në t'i fiton lehtë. Edhe shkollën t'a kryjnë lehtë, edhe karjerën t'a ndërtojnë lehtë, edhe qëllimet një t'i arrinë lehtë, edhe një kertë mirë t'a ketë lehtë, edhe parët ketë lehtë, edhe shpirt ketë lehtë, edhe famë ketë. Krejt të t'i bënë lehtë. Jo, jo. Pa u lodh, pa u raskapit, pa u djersit, pa met, pa gjum, pa u angazhu, nuk mund është kuni se në me fitu. E muaj e që më dhem është rinia, djem dhe vajzat tona. Ata të gjithë dhe ato të gjitha duhet të kuptojnë se nuk mund të përfundojnë shkollën pa u lodh, pa u mërzit, pa u shqetsu, pa përsërit, pa mdejt pa gjum natën, nuk mundet. Ata nuk mund të arrinë karrierë pa u lodh, pa punu, pa u angazhu, pa qenë sinqert në punën e tyre, në shkollimin e tyre, pa qenë të disiplinuar në shkollimin e tyre, pa qenë me plot energji të përkushtohen mësimit e tyre, punës e tyre. Atëherë Allahu ka me i begatu me të mira në dunjën. Wallahi, kjo nuk është teori, e kam pa me sytë e mi, të gjithë njerëzit që i kam njohë deri sot, mbi 35 vjet aktivitet shoqëror. Të krejt njerëzit që i kanë pa me sytë e mi, kanë pa se kanë arrit dituri, kanë arrit pasuri, kanë arrit pushtet, kanë arrit fam, veç ata që kanë punu, veç ata që janë lodhë, veç ata që janë angazhu, veç ata që kanë sakrifiku, veç ata që kanë kontribu. Edhe kjo është regull, nuk ka me ndryshu për askend, andaj ju lutem, keni parasysh këtë porosi të imam Ibn Gjauziut, rahimallahu ta'ala, që të fitoni ju edhe na të gjithë në këtë dunjë dhe në ahiret inshallah. Zoti shpërblet. Selamun alejkum wa rahmatullahi wa barakatuh.